E qartë, tani situata në Ukrainë, duke se ka hyrë në inerci, mendoni që do të mbyllet ai konfliktet, apo ai do të hynë ato konfliktet e gjata që mund të kapin edhe dekadat edhe përsëri vazhdohet në të njëjtën situatë, plus minus. Si e shihni luftën në Ukrainë? Lufta në Ukrainë ka hyrë në një fazë shumë negative, në qofse do ta analizonim për Ukrainën, sepse në këtë konflikt sigurisht gjithë shqiptarët janë me Ukrainën. Kështu që ka hyrë në një fazë shumë të rrezikshme, pasi, siç e thash pak më lart, në të gjithë frontin, po kryesisht në frontin lindor, është pozicionuar një sasi shumë e madhe forcash, mjetesh, artilerie, raketash, kjo edhe në ndihmë të asistencës ushtarake që ka marrë nga Korea e Veriut, nga Irani, të cilat po përdoren në mënyrë shumë efektive kundra infrastrukturës dhe qendrave të komandim kontrollit, depove të municionit, atyre pak ndihmave që po vinë për momentin perëndimore. Duke qartë që sasia e informacionit dhe rrjetet informative, të cilat janë përfshira në Ukrainë, përfshi këtu edhe informacionet e fundit që morëm nga përgjimet që ka pas mundësi GRU-ja të bëj brenda shtabit përgjithshëm të Bundeswehrit, tregojnë qartësi që pavarësisht dobësimit të tij, vazhdon makineria dhe strukturat ushtarake të Kremlinit vazhdojnë të jenë të fuqishme. E qartë, nëse Ukraina do të vazhdoj kështu, duke lëshuar një qytet, duke mbajtur një qytet, por jo duke fituar luftën, me betejë këtu atje, dhe futja e saj në këtë situatën e inercisë që thash pak më lart, e lë vatrën të nxehtë apo de facto është bërë tashmë muri i Berlinit, le të themi muri i Ukrainës. Deri në Ukrainë rusët do tentojnë, por nuk do shkojnë më tej, ndërsa krahu tjetër demonstron forcën, por përsëri nuk e mbron dot më tej Ukrainën. Si e shihni? Atëherë, duhet jemi realist. Në mediat perëndimore, tani vetëm së fundi kanë filluar ta pranojnë fuqinë e Federatës Ruse. Pasi ju e keni dëgjuar prej 2 vitesh që deklarohet që Rusia përshkatërohet e kështu me radhë, nuk ka municione, nuk ka kështu. Një pjesë e madhe e këtyre deklaratave nuk janë të vërteta. Sigurisht kjo është pjesë e luftës informative, cilën perëndimja ka fituar me kohë, por sigurisht që fitoria nuk realizohet nëpërmjet luftës informative apo luftës llojeve të luftrave tjera, por nëpërmjet me boots on the ground, që thënë amerikanë, pra me fuqinë luftarake të njësive ushtarake dhe sistemeve të artilerisë në terren. Unë besoj që objektivi strategjik i Putinit është marrja e Kharkivit, pra ja ka shtuar këtë oreks vetes dhe e Odesës, në mënyrë që të pengoj daljen e Ukrainës pa të mos ketë asnjë lloj mundësie në daljen e detit në zi. Ky është një qëllim objektiv, të cilin unë personalisht e shikoj që nuk ka mundësi, pasi një pjesë e madhe e mjeteve amfibe, të cilët kanë qenë pjesë e flotës të detit të zi, janë shkatruar gjatë këtyre, sidomos gjatë këtyre 6 muajve të fundit. Pra nuk e ka aftësinë për të zbarku forca speciale apo marinësat e vet në për të marrë kontrollin e Odesës. Së dyti, ky në gjuhën ushtarake quhet konflikt i ngrirë. Pra Ukraina po përpiqet që me forcën dhe mundësinë e sasisë apo të forcave të armatosura që ka të ndaloj avancimin e Federatës Ruse. Nuk besoj që Putini do ta lejoj këtë konflikt që të qëndroj si konflikt i ngrirë. Siç është konflikti, po të dush të përmendim paralelin 38 në midis dy Koreve dhe shumë konflikte të tjera. Unë besoj që nuk do ta lejoj. Ai nuk do të heq dorë nga marrja dhe njofja aneksimi de facto i këtyre 5 republikave. Pra 4 republikave të pushtuara plus Krimen. Unë besoj që një rol të madh ka vendimi i presidentit Biden, asistenca ushtarake e cila është bllokuar pasi pa një fuqi të madhe dhe pa dërgimin e një sasie të caktuar sistemesh, të cilat do të bëjnë ndryshimin, Ukraina, po ta them troç, fare troç, nuk ka asnjë lloj kapaciteti për ta mposh Federatën Ruse. Të gjitha janë gënjeshta, janë luftë informative. E vërteta është që Ukraina ka nevojë për mjete të mëdha, të cilat bëjnë dallim në fush betejë. Sistemet raketore të distancave të larta, raketa air-air, cilat shkatrojnë
qendrat e komandim kontrollit dhe baterit e artileris kundrajrore dhe sistemet raketore ruse dhe një pjesë të madhe sasie municioni 155 mm për cilët Federata Ruse ka vazhduar prodhimin me tre turne prej 2 vitesh.